Ushimi i banorëve të qenimit do të qesh shumë i keq. Mos mendoni se ata do të ushqejnë me diçka të mirë. Do të kenë ushqime të mirë dhe ushqime të këndshme. Ashtu siç përshkruhet për banorët e xhenetit. Banorët e xhenemit ushqimin e tyre do ta kenë më të keqin, më të nënçmuarin, të cilën ka mundësi që njeriu ndonjëherë të merrë dhe ta paramendon. Thot Allah subhanehu ve te lejse lehum ta'amun illa min daria. Thot se për banorët e xhenemit, thot nuk do të ketë ushqim tjetër përveç se ferra dhe helmuese, la yusminu wa la yughni min ju, e cila nuk u alargon atyre urin, edhe po ashtu ajo nuk i mban ata. Po ashtu Allah subhanehu ve te thot me një jetë tjetër, thot se inne shajarat az-zakumi ta'amul athim, thot se pema e zekumit do qëtë ushimi i mëgatarve, kel mugli jetë li fil botun, thot i cili do qëtë si tunç i shkrir, ajo thot do të vlojë në barkun e ti, kel gali li hamim, thot ashtu si uj i cili është i nxehtë. Po ashtu thot Allah Zotë gjithë me një jetë tjetër, thot vataamen dhe kusatin dhe adhabet elime, thot se ushim që ngec në fytë, pra ushimi i tyre do qëtë zekumi një pen e keqe, do të qenë ferra të cilat do t'ju mbesin në fytyrën e tyre. Edhe nuk do të ketë mundësi që të marrin edhe ta përmbin ushimin e tyre. Për këtë arsye, ata do të kërkojnë ujë, mirë po ujë i tyre të cilat do të marrin do të qenë shumë i nxehtë, do të marrin do të pinë qelp, do të pinë nga qepi i plakëve të banorëve të xhenimit, edhe po ashtu do të marrin nga qepi i cili del nga organet e sinaqarëve edhe sinaqarëve. Ajo do të qenë pija e tyre të cilat do të marrin do ta pinë me qëllim që të marrin ta përmbin ushimin e xhehenemlive. Për këtë arsye pejgamberi Allahu ta sugjeroi për me na e pashkruajt zekumi se çfarë peme e keqe që është. Thot pejgamberi Allahu ta sugjeroi me një hadith, thot se nëse një pikë prej pikës së zekumit do të binte në tek banorët e dunjos, pra në dunjo, thot se do t'ja shkatronte atyre jetesën, po paramendone se si do qëtë ushimi i atyre të cilët do të marrin do të hanë, a ndoshta prej tyre do të ketë të cilët do qëtë gjithmonë atje, edhe ushimi i tyre do qëtë për gjithmonë atje. Unë e ceka se ata do të kërkojnë ujë, sepse ushimi do t'ju mbetet në fytë, kurse pija e tyre, si që për cilë Allah zë u gjithë thot, wasuku ma en hamimen, të kata ma ehum, thot se atyre do t'ju jepet një uj i vluar, i cili do t'merë edhe do t'u acoptan atyre zorë. Po është thot Allah zë qenë, va i jes të vithu ju gafu bimain, ken muhri jetë mi fil uqu, bese sharab, vasa e të murë të të tha. Thot Allah zë qenë se ata nëse do t'kërkojnë dim, do t'u jepet atyre një uj, i cili është si dzehja e shkrinë, thot i cili do t'merë, do t'u apërcolon atyre ftyra, sa pije e të mërshme që është ajo, edhe tha sa strehim i keqë që është aji. Po është thot Allah zë qenë, ka për me thonë, hadha feljetu ku hamimun va kasar, thot kjo është dëshkimi i juaj, thot mërne, thot edhe shijoni këtë uj të vluar, edhe po është si që ceka qenë, edhe gjithë ajo që ka do të dalë nga organi i gjenemlive, edhe po është ato krah të cilët kanë qenë zinaqare edhe burra zinaqare.